Ku, ku ka? Hajde ta shohim. Moj si klyshi kurvës, tralala. Oh, ti pe majshe kari ngoj ma shumë se nona jote, o pi. Jo, nona vete ka majt për respekt. Ky e ka për punë. Po, nonën, Lutem nonën, shumë kushtin tani. edhe mu me Nona punë. vet ka Ngoj, vdek ngoj. për kar. Lutem shumë erdhëm, po. Jena aty ke kthesa Kamzës, po kalojmë për ke kthesa Zyriu tani. Janë të ardhë. Qyre mare qyre. O moj si do të shifsha fisin ku e ke, ku s'e ke. Ka fillu edhe s'di mu O të shifsha racën pidho moj si doda. Nale moj si doda, nale se s'do nale mund mrapa i javë rjesh qia motrën. Do porosis dy pako zanaksa dhe qia motrën pa e majt 4000 audiencën. E pa të qinon e bab tu. Ja, se do më sjellin familjarët e tu të shke, po. ë. O do të bëj unë të bësh qinë shty, o s'ka, të qifsha rop. Viktor Doda, a? Filloni gjeni familjen e këtij të Viktor Dodës. Vazhdoni gjithë ju që jeni këtu live, ke live im. Filloni boni qi kërkime. Filloni boni kërkime Viktor Doda kur ka qenë pastrus në Amerikë. Më qoni fotot kur Viktor Doda ka qenë pastrus. Gjeni qik fotot kur fshinte në Amerikë ato hotelet. Kur e fshinte me kështu me zhzhzh. O, ti mund mash pistolet se je aty në Amerikë, o të qifsha ro, po ne i majmë të mqefta. O, të qifsha fisi, ne kur vje momenti, ne e nxjerrim edhe gjujmë, ne nuk e majmë si ty për ta pa aty, për qenë për gjo antike. Ajo nuk është ne gjo antike. Ajo është gjo për ta përdorë, o të qifsha ro, në raste të vështira dhe në momente të rrezikshme. O të qifsha rob që ty të bo gangster rekri. Si ka mundësi ty të bo gangster rekri, më la? As njoni nuk e bo gangster rekri. Se cili që ka ekër, ka frikë, la. Si ka mundësi? Ka spionu ke grekët, por për në Greqi ka spionua i pra ne ka i nga Greqia. Ka qenë Greqi Mojsi Dodare. Mojsi Doda ka qenë Greqi, masi u bo spiun iku. A kupton? Masi u bo spiun iku në pidh të robëve të vetë. Ma e bi sekond di qik fotot e pidhit të robëve. Prano qifsha rob. Ite, unë bëni të famshëm, unë bëni të famshëm. O Kozo, mos bëj gjeste se me rob shtëpi e ko. Aku është. O Kozo, O ta shi motrën, o kozak, ta shkardhej fytyrën edhe Jo, më çam të do, më rëp si se ti, Sa çka kemi? kohë, Kozak? O Gjafto, Sa një minutë, kohë? një minutë. O Prit, Gjafto, jam mos shaj, ku një sekondë. 26 minuta live. Mos Edhe i mos orë. shaj një minutë, o Gjafto, Jo, një nuk sekondë. shaj. Mos shaj, o A ti Mojsi. makinës dalë Mos për shaj një bazet. minutë. O Mojsi, nuk po të shan. Prit, a ti ki ti makinës dalë në për bazen. Ku doj ky? Ku doj ky? Jam Ky të bëmë. femra. Si moj si ju. Ty Mojsi Po të ka çam bo të të bëmë shumë. zemra vllai. Të kanë Po çam bo po të Mojsi, bëjmë, të kanë vllai, bo po Jam të shumë thënë në nuk kokë. them ma, dil prej live-it o kozak. Ti, A t'kam ti bo bash shumë me në kokë. sylën. Kur shkoj e 5 do të shej live-in edhe Unë këtu jam, pastaj po nuk i të orë, edhe unë, nuk i dal orë, marrë dy internet. orë, tre orë, Ti në shaj, për bazen, unë pata do pshurr shtive. nënën Mos e vërtet, shaj, o, gruan Gjafto, edhe gruan e mos e syt nuk pa le. Rregull. Nuk jam Shaj, se ti që shaj. trafen e hamburger. Shaj. Rregull, ik tani Shaj, rrini bashkë këtu. Shaj, Rregull. shaj. Shaj. Shaj se po s'qiva rob. Shifi qika, po më shan aty me kozakun? Se do futem bashkë, po më shajti do të haj dhe kozaku tani direkt. Edhe ti kozak tani direkt do të hash po shajte me te. Kaq di me të thonë. Ja, do të ujemi ke. Më për sekundë. Po ti ta kaj, no, më si do të. Bon, mais il va insulter tout le monde, lui, il a rien à voir, Kozak. No, kozak, sa bunga. Ka për ta kap ky thot kozak, po kozak o vari kars. Po ku ka pidh none me më kap mu më kozak. Ne, ore, bythë që o makinave, po kozak dal kurva. xhiro O, në ma ço, mo. O legen, po ti do me të sha me nanë, unë nuk të shaj me Jo, nanë po, të po, kozak. po, Hajde pra më kap. A kupton? Hajde më kap. Nuk ta shaj as grunë o legen, se sa të ka lindur. Po ti po më shash e kot më. As nuk ta shaj atë bihin sa e zhina, po ty Ti po gjak më shaj e toti, kot, më. ja ha pidhin, grus tani që është nanë. Ti si më shan, shife. Shife Edhe si nanë qish stone, kozak. edhe pak Ditë mashtroj, kupton? Ditë Hajde vlla, ku doj kari Ja u mes bë, po Bazelit thotë tani dal. Nazari. Dili herë jashtë do t'i gjak thot sfidoje, se deri në 5 ka thënë. Po deri në çuna, 5, po ja, ku më dal jashtë ja? S'ka me besoj se edhe mund ta kapi. Olce është unë dhe ata ja vlla, fortunë e madhe. Po, fortunë e madhe, shumë e madhe. është. Shumë fortunë e madhe është. Shumë fortunë e madhe. Fortunë e madhe. Oho, shumë fortunë e madhe. është. A di sa jena këtu, o kozak? Do bëj dom ai, më rëpshi, mani men. Do bëj dom ai. Ai do bëj dom. Ku, bre? Ku je? Po, ja. Domi i parë, shife ku është domi i parë. Jo për gjo, po. Domi ja ku është. Sa të vi Xhaxhi Mojsi, afrohet në i shoku Xhaxhit Mojsi që ti foli shoku ti me atë direkt nga qafa i. Më fal shefi se kam pizza. Mirë, qa bone? Ku je? Je, Zot, e jo ti osha? Ti vinë çunat më kozët, qa voti më? Na takojnë. Kush Deri tha në që do 5, deri në 5 e ka dhënë alarmin. Po më po presim deri në 5, tu i në Po çuna veni orën zilen, në 12:05 gjuhet gjak ftohtë. O kozak, pëlqejnë këto disjet? Shumë të bukur. Po çuna, Sigur pi bar, bohesh fiksohesh, ë? po çuna veni Po shipe, ciao. Gjithashtu. Po edhe 5 minuta tha, i këtu Më jena. rëp shtëpi, do bëj dom me Viktori, ma e men, më rëp shtëpi mos e nervoso. Ai po si ka pas më shofer si. Endi. Qia rob, tu edhe lek gjen në për tokë kozak tu ke firma jon. Lëri lek, qia rob. Me ardhë me na ra këtu ne ai, më duket sikur je tu i ra ti. Ore do bëj Donald dom ai, mos e nervoso, do bëj dom ai për zotin. Ka mos e nëlverso, Mojsiu ti ka bë dëm shurra, o vlla. Ka qenë e ngrohtë se ti ishte e ftohtë, ndoshta dhe do ishte mirë, po e ka kap temperatura. Po këtë e ka shajt kot o sy, o ti kozak. Po, Ky e ka çfarë ka? suportu, prit, e ka suportu, i tha më gjuj Luani, i tha ky po të vita gjuj aty ku ka ndim nevoj. Unë nxorra i fotot Klajdit, se i thash unë se ky na boni intrig një ditë më parë, na futi Klajdin live me na shajt mu dhe sylën nga gruaja, e majti Klajdin aty. Mrapa qa bonon, qita i fotot motrës Klajdit, e tani ky Mojsi Doda fillovi të shajt sylën pa pik lidhje, që ky s'ka faj fare, s'ka lidhje fare në këtë mes. A kupton? Kjo është e gjitha, po Mojsi Doda nuk të bën asnjë gjë. Kaq. Mojsi Shurra, unë nesër do dal do shpërndaj foto në për Bazel siç boni banditi, do ta bëjmë me fam botërore. Na e bëj Allahu Elo, po me rob shtëpi e ti e ke fajin se i ke bë shurrën, nuk e kom bo unë. T'ja kisha bë unë, kisha dalë unë me foto. Qa të them? Unë fol realitetin. Se ka Kujt i pas djegil, shurrën, po maj. Ky është realiteti. Realiteti mund të jetë i hidhur. Se ka bërë shurrën e zemra, për zotin. O, i është bo shurra dhe i është bo me... E ka shkel me atletet shtrenjta, 7000 euro. Më shumë janë dhims atletet se kanë ka pikat e shurrës atletet. Elin e shkret. Jo, erdha sot marr çakmakun. Jo, mo unë jam tu e prit. Jo, po pra. Qa të bëj më për? Se ti s'po e marr vesh. Do bëj nomin ai, për zotin ka për të bërë dom ai. O Luj, ma çoj çik në WhatsApp kur i kam bo videon shurrën, nese, o kozak. Prit ta Jam fut pak, rrit unë prit një tiro- minutë, prit një minutë, prit tu. Lute. Fute Muti. Hajde futu mrena ti motër shi, futu mrena ti. Se dole nga shtëpia. Dile kozak, aja ti gjak ftof, aja Pa, ti. bro, kun jam Pa i futu orkët, mrena më, ku ka home të sifsha motën, ika. Ja, Shko, ku shko jam? ke zyra, Shko mrena, ke zyra. shko mrena, ti Shko gjak futu ftof. mrena, shko Shko futu futu mrena mrena, se gjak ftof. shiva motën. Ke hik tani, futu mrena. Futu mrena. Okej, futu mrena. Futu rri mrena. Okej, Okej. okej. Rrish aty. Okej. Me rëpë si ka me të bërë domë gjak ftoft. Alhamdulillah, ila lila. Ka për të bërë domë gjak ftoft, me rëp E shtëpi. motrës ta bëj hamburger, ja. Mashallah, mashallah, Jezu Krishti King. Qa ka djali, qa ka A djali. disa burra Okej, janë këtu okej, para Dile dhe shtëpi, atë ka me sylën, bërë dhe domë, ty ty, syla, majni hajde men, këtu ma për bje Zot. nanën ta hap hidhin për hamburger, dile dhe syla rri bash aty. Qa ka Ma ka nalë zonë. Nalë zonë. La shurra. Treno gjak ftoft. Hajde tek e tek. Piç. O gjak ftoft, më ngel atri po s'më futem urë. Po hajde brother ti. Okej, rri, mos shaj. Dhe këtit Orën Albora, ju prezantoj Orën Albora, jeni një 4-5 mijë veta. Së shpejti jena shpikoj. Shofer kamioni. Ja me O gjak minuta, ftoft, me le minuta. tani, o gjak ftoft. Rrishe. po s'ka Okej, lezet. ja këtu jam, Okej. rri me mulaj. Ja, shkoj O sot, me, ja, po shkoj hape sot. lajm, kush pranon do shkruaj atë. Rri me Po ta mulaj. hap hidhin e O nanës gjak me ftoft, hamburger le, mos ty e shaj, o sylën, gjak ftoft, sylën le, sone, ose ja hap hidhin e nanës me hamburger, o kam vdek. Le, O o ta Ja marr hap, o hidhin ta e hap nanës, ja vjen nonën, hamburger. ti që ke Kam 80 vdek. vjeç, 70 Okej, vjeç, o unë s'ka. kam vdek. Le, mos e shaj, o Rreu, gjak ti je i ftoft, fort, le. je i fort. Shumë i Qa fort. ka djali? La surra. Qa ka djali? La surra. Qa ka Surra e djali mër Barubi. motër shiri E, vogël mër si ja ka bë dashnoria surrën ime. I ka Ha? shkel Qa komën ka tok, djali? I ka Qa bë ka komën tok e djali? Barubi, Qa edhe i ka bë surrën kokë, vlla. Që nuk dal dot nga live-i me maçush, videon e këtij që i kam bë surrën. Që më vjen keq me dal nga live-i me rob shtëpie. Qa ka Oj, qifsha djali, jetën, qa po. ka Kur djali, erdhën ata me na e mo hamdulillah, makinën ila, momentin më mashallah, keq. Jezu Krishti Ha King, qa unë ta tisha bon shi ty, oj, fisin e Mojsi. gjak ftoft. Si se Unë ke ta rrujt mjekës shi si pederast, o Çdo Mojsi. pjesëtar që ke familje, unë s'jam E ke arroni rrujt që i bën mjekës si denoncim. pederast, O o pjesë Mojsi nane, po s'njeh Doda. muti, o qifsha grun, ha. Nuk njeh muti o motër shi, edhe sylën ma bje Unë edhe sylën se qi do ja marr fisin, nanën, unë t'lej fisin, hidhin e do ja pa vesh aty. E gjujmë në Okej. atë. Rrish tu live shajti. Qa ka djali. hm? A jeni te po, O te po rrugës. qifsha okej. rob që shan, o qifsha familje që shan Okej, sylën. qa ka djali, qa ka djali, qa ka djali, o stela, o ta hoksha pidhin, a gruja gjak ftofti O ti e? qifsha rob, O ta o la hoksha pidhin. shurra, o la shurra. Qa ka djali, qa ka djali më motër shqip, qa ka djali. Foto në live ti se ma ke shu live-it, foto rrin live atje. Okej, o ta ta pshor fisin ti rrej sa dush. Unë ty ta pshor edhe fmin, rëp, po ti rrej mus ma kaj. Ti je në depresion tani. El paru, Qa ka djali, okej, okej, në rregull. Okej, Atë fiton ti. ngrofi surra. Fiton ti, në Atë rregull ngrof shaj, surra. sa dush. Qa, Okej. qa si e Okej, kishte? je i fort. Ishte Je i ngroft, fort. e ngroft. Vetëm rrish aty mos Pa lëviz ishte me ngroft. gjëra. Rri, në Ishte rregull, je i ngroft. fort. A ishte Je gangster, ngroft. je i fort. Ore, unë po Fiton ti. të pys, unë këtu do rri e la. Fiton ti. Unë këtu do rri se s'kam ku shkoj. Fiton ti qa ka djali, qa ka djali ata hongsha pidhin e gruas më gojë kështu për hamburger ka me ta bë, më të shirë. Nuk jam marroni unë që i bën denoncim ti. Se, Ti më s'njeh moj mu, si ta la shi surra, policin la gojë në surra. shkërdhim. Ule si O më të shiri vogël. Gjë a? live im. Qa ka O la djali, surra. qa ka djali. O la shurra shkret. O la shurra shkret që... Leni tani o çuna, Po po syla bukur Po, pra, i po shanë, bro. O, moj si, po, po, sato, po, nuk u lodh. A ti ti duket vetja gangster të shajt. Hap live-in tan sina treshe. Shaj, Hap je. live-in. Hap ardhur edhe edhe ti me shtu, ti shif një film o çun. Hap edhe ti O, çun. Klajt foto live edhe hajde shtu. Shoh edhe Kozakun edhe këtë Jack Ftoft. Shoh Po pse Kozakun më se unë ky unë të ka mbrojt shëbu atë shoh, ty kështu. më. Unë Se të unë mbrojt nuk, nuk e po shoh, si, jam hajde, mirë po ditër. s'ta qiva Nuk i shoh babin ty. njerëzit që kanë Ta lind. qi babin moj Ti vazhdo ti Kozak. Ta qi Pa babin. në rregull, Bona je i gjë. fort, je i fort, A je i kupton? fort. Okej, unë ta ta pardonoj nanën, ta Po babën vlla, ka- në gjë sekondë, një e, Qa ka një thotë E Olsi. babën Pse ta nuk qi. flisni E me te po ti se argumente, unë o në vllai? po, be, okej. O vlla, pse nuk flisni me argumente? Se u kape me sylën më qifsha rob. Okej. Okej, ashtu. ka Je i fort, je Van Damme, je trim. Rish aty. Si unë bëj Rri, shurra la shoh sa shurra. do e ka. Gjithë Rri la i shurra në fort, ti me koment. sylën rish aty. Gjithë koment la O shurra ta tek ai. shi varrin e Gjithë nanës, la edhe nanën ta shurra. përdonojmë La, la, ka, la. mashallah. Ta përdonoj Gjithë nanën. ta koment shi la motrën. shurra. Unë La ta shurra përdonoj te nanën. komenti. Unë ta përdonoj nanën. O Jack Ftoft, le shurrën. Si si doli, se po i komentojnë gjithë la shurra. Shkoni te Viktor Doda, jo te unë. Jo la shurra, bur, la kaka. Lashurra gjithë o çuna. Se me rob shtëpie do dal nga live-i, do m'japi video një shoku im që i kanë bo shurrën, edhe do dal ta nxjerr në këta, telefonin e Bledi Fevziut. Siç i ka Bledi Fevziut. Çu do e nxjerr? Po plak, do të shifsha Qifsha familje, qifsha dorë. 10 qifsha rëp në pjellë. I fusja dy zanaksa tani, e ti si jam? Nga dy zanaksa, nuk e mor makinën fare. X5-ën e lej aty edhe ikin kom shtëpi tani. Kush do Ore i Peqinca, është ç'a bëj. I kam zanaksat. Ja Peqin. fusi zanaksa unë tani. Ka ne i pidh motri që më afrohet më. Arpe. Vero. Pari kështu e. O Peqinca, hajde futu live, hajde. O moj si doda, e di çfarë të bëj, jo vetëm ty o kar, po edhe atij Aroni që ka të Po ti pse se mua shë këza kur ku janë të pjesët që peti dhe çaj po po pa. shokët e mi. Atij Aron piçkët që ka E, drejtë. le Aronin o bablok. E, Po çfarë le le Aroni sa i Po le se kena E ka shok me Aronin vit. o bablok, nuk shkon o vlla. E, pa jam burg o vlla, mos u ka. Le se on burg kusha, kur dalin nga burgu merru me të. O gjak ftohtë, kam vlla, mos u ka me këta në burg, më. Ha? Mos u ka me këta në burg, kam vlla. Ai më ka borxh mua, e ka Po dashur mi me kur vrap. dalin nga burgu o bablok, Okej, kur kur dalin nga burgu. dali, gjë Kur mu, dali, gjë me, mu, le po du tash, fort. me që me që është në Kur burg, le, mos u dali, merr me. kur dali, se ti e ti ki po burg, se një që ka po burg nuk shan. Nuk e shan një në burg se s'ka mundësi.